Në majat më të larta të malit të Munellës në zonën e Mirditës ndodhet miniera e Spaçit, të cilën prej 7 vitesh e shfrytëzon me të gjitha kapacitetet teknologjike dhe njerëzore kompania turke Tet Albania Tunnel and Mining, e cila kohët e fundit është vënë në qendër të vëmendjes për shkak të grevës një mujore të 65 minatorëve që kërkojnë përmirësimin e kushteve të punës dhe rritjen e pagave. Por për të rejat nga kjo grevë dhe problemet e pafundme të kompanisë turke do ju flasim pak më vonë, sepse në Mirditë shkuam edhe për një skandal tjetër. Ndaj, për të mësuar më shumë, udhëtuam për në zonën e Perlat Shebës, 20 km larg nga Rrësheni, aty ku firma Tet Albania është duke kryer shpime me sonda për të zbuluar minerale me vlerë, kryesisht bakër, në mënyrë tërësisht të jashtëligjshme, sepse kuptohet, për të kryer këtë aktivitet duhet patur një mal me dokumente të rregullta nga institucionet përgjegjëse. Një pjesë e të cilave i kërkuam pas një ndalese në bashkinë e Mirditës për të vijuar rrugën drejt fshatit Perlat, aty ku puna vijon me ritme të pandalshme, ndaj shpresojmë se në terren do të gjejmë edhe përfaqësues të kompanisë. Gjithë shqiptar jemi apo ka dhe tuaj? Kjo është turk. Jam Frardi, jam gazetar nga emisioni Piranjat. Me kë mund të flas që është si përfaqësues? Do you speak English? Yeah, sade Turkish, no English. Ndërsa ne po përpiqemi të gjejmë një gjuhë për të komunikuar me të vetmin turk, aty bëhemi dëshmitar të një momenti paniku ku një prej punonjësve shqiptar i thot diçka në turqisht kolegut të tij turk. Ha, git araba. Yeah. Git. Ambulans? He, git. Araba, git Rrëshen. Është prapë punë është të ri. E ka kap shqipci. E ka kap shqipci, pa. Pavarësisht të dhimbjeve që i dallohen nga çerja e fytyrës, punëtori qëndron i ulur në heshtje në mungesë të ambulancës, duke pritur që dikush ta transportojë drejt qendrës shëndetësore më të afërt. Pas pak çastesh, njëri nga turqit e merr me makinë dhe niset drejt spitalit në Rrëshen, ndërsa ne shkojmë pranë vendit ku ishte vendosur një prej sondave. Aty ndodhej një tjetër bashkatdhetar i tij. How are you? No English. Edhe me punonjësin e dytë, komunikimi duket i pamundur, megjithatë përpiqemi t'i shpjegojmë me shenja se po kërkojmë të flasim me dikë që kupton gjuhën angleze. Dhe më në fund na ka kuptuar, duke na kaluar në telefon një kolegun e tij. My name is Frard, I'm journalist and I want to talk to you about some papers. I couldn't talk with you because I am not in charge about that. You just write your number. I will send the guys to talk with you. Okay. Na mbetet vetëm të presim se si do të bien dakord turqit, kohë që e shfrytëzojmë për të biseduar me punonjësit. Sa orë punojnë ditë të sondat? Si keni kushtet tu? E ka si pret, e ka si pret. I referohet punonjësit që përfundojnë në spital, i cili me sa duket nuk paska qenë rasti i izoluar. Mos ndoshta greva e minatorëve duhet të niste një herë këtu, tek këta fatkeq që punojnë në kushte skandaloze, larg syve të institucioneve? No number? Përfaqësuesit e kompanisë turke Tet Albania, krejt të vetëdijshëm sepse jemi aty, na u shmangën duke i dhënë urdhër punonjësit të tyre të struket në kabinë. Sidoqoftë, disa gjëra duhet i bëjmë të qarta. Fundja, nuk e kemi marrë kot gjithë atë rrugë. Shoqëria aksionere Tet Albania Tunnel and Mining është zotëruese e lejes minerare të kërkim zbulimit numër 1954, datë 26 korrik 2023, për mineralin bakër në objektin Perlat Sheb në Mirdit. Mirë po, nga strukturat përgjegjëse të shërbimit gjeologjik shqiptar, më datë 1 shtator të këtij viti është propozuar pranë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë revokimi i kësaj leje, për arsye se pas inspektimeve në terren nga strukturat përgjegjëse është konstatuar se shoqëria nuk ka realizuar volumet fizike dhe investimet e miratuara në projektin e zhvillimit të veprimtarisë minerare të kërkim zbulimit. Thënë ndryshe, zotëruesi i lejes minerare ka dështuar në përmbushjen e planit të punës. Në përgjigjen zyrtare të shërbimit gjeologjik shqiptar bëhet me dije se kompania Tet Albania ka realizuar vetëm 1.43% të investimit total të planifikuar në 2 vite. Mirë po, shërbimi gjeologjik dhe Ministria e Infrastrukturës nuk janë të vetmet institucione që kanë urdhëruar ndalimin e punimeve nga kompania turke në zonën e Perlat Shebës. Më datë 25 shtator 2025, në njoftimin drejtuar këshilltarëve lidhur me mbledhjen e datës 30 shtator të Këshillit Bashkiak Mirdit, vihet re se në rendin e ditës ishte parashikuar diskutimi për dy pika që lidhen me dhënien në përdorim me kontratë qiraje të fondit pyjor subjektit Tet Albania Tunnel and Mining në njësinë administrative Orosh, zona e Gurth Spaçit, aty ku ndodhet edhe miniera e Spaçit, si dhe në njësinë administrative Kthell, zona e Perlat Shebës. Mirë po, Pika 11 e. Rendi ditës me projektvendimin 3860/2, si dhe pika 12 e projektvendimit 3861/2, tërhiqen nga kryetari i bashkisë. Kjo fjali që sapo dëgjua do të thotë se shoqëria Tet Albania nuk e ka miratimin as nga Këshilli Bashkiak për vijimin e punimeve në atë zonë. Por siç e shohim, Sondat janë në punë 24 orë. Puna vijon, pavarësisht se kemi një revokim kontrate nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe mos miratimin e lejes për shfrytëzimin e kësaj zone nga Bashkia e Mirditës. Këtu nuk ka asnjë përfaqësues të kompanisë, nuk ka asnjë përkthyes. Para pak çastesh ishim dëshmitar të një aksidenti në punë ku një punëtor u dëmtua dhe u mor me makinë dhe u dërgua urgjentisht në spital. A, u qarë sa të kalu. Ndërsa shpresojmë që shëndeti i këtij zotërie të jetë përmirësuar, pyetja jonë mbetet e njëjta. Si mundet që kjo kompani të vijojë aktivitetin e kërkim zbulimit në kushtet kur si Ministria e Linjës, si Bashkia e Mirditës ja kanë bllokuar punimet? Tani kthehemi aty ku e nisëm, te problemet ligjore të shoqërisë Tet Albania Tunnel and Mining, e cila zotëron koncesionin e minierës së Spaçit, por nga ana tjetër figuron me flamur të kuq për shkak të mos depozitimit të pasqyrave financiare vjetore, mbajtja e të cilave sipas ligjit është e detyrueshme. Firma është në pronësi 51% të grupit Ilbak Holding në Turqi. Në muajin mars 2025, media turke raportuan se aksionerët e Ilbak Holding u arrestuan për mashtrime financiare, tendera korruptiv dhe akuza terrorizmi. Aktualisht, me masa arresti në shtetin turk janë Murat Ilbak dhe Mustafa Ilbak, dy aksionerët e grupit Ilbak Holding. Shumë prona, llogari bankare dhe asete kompanish të grupit Ilbak Holding muajt e fundit janë sekuestruar nga shteti turk. Skandali merr për masa të mëdha, pasi në vitin 2016, pak para marrjes së minierës së Spaçit me koncesion, zyrat e administratorit të kësaj kompanie, zotit Ejup Batal, u bastisën nga policia turke. Sipas mediave atje, ai akuzohet për një mashtrim financiar mbi 3 milion euro kundrejt televizionit shtetëror turk TRT. Evazion fiskal, akuza për terrorizëm, mashtrim financiar. Ore, kanë filtra këto institucionet tona për përzgjedhjen e kompanive të huaja? Apo ç'i duam? E ndërsa problemet me shtetin turk janë vërtet të shumta, duket se edhe në Shqipëri, Tet Albania vazhdon avazin, sepse përveç skandalit të punimeve në Perlat, të cilat vazhdojnë pa ndërprerje edhe sot që ne po flasim, në shkelje të plot të ligjeve të shtetit, kompania turke ka detyruar minatorët vendas që prej një muaj të nisin protestat për përmirësimin e kushteve të punës dhe rishikimin e pagave. Dhe rezultati? Dhjetra punonjës janë pushuar nga puna. Një prej tyre është edhe ky 61 vjeçar me detyrë përgjegjës turni për pjesën e nëntokës. Kemi shkuar atje me kërku ngritje rroga, kushte, gjëra që na takojnë, nuk na janë plotësu, edhe vetvetiu punëtorët e panë të nevojshme të jemi të organizuar në një sindikat, sepse ajo është mburoja jonë. Dhe me 16 gusht ne jemi fut në ombrellën e Konfederatës së Sindikatave të Shqipërisë, në Federatën e Industrisë. Mirë, po këtu nisi përplasja e parë mes punonjësve dhe kompanisë Tet Albania, pasi kjo e fundit nuk e njeh formimin e sindikatës. Ndaj më datë 18 shtator 2025, firmës Tet Albania i dërgohet një shkresë për ulje në tryezë diskutimi lidhur me nënshkrimin e kontratës kolektive. Iniciativa për dialog dhe për gjetjen e gjuhës së përbashkët vijoi me një shkresë të tretë më datë 9 tetor dhe një e katërt dy ditë më pas. Por sërish asnjë përgjigje. Pastaj ju drejtuam zyrës pajtimit dhe atje dështoi për faktin se ata ngulshin këmbë që sindikata është e paligjshme, protesta jonë, greva jonë është e paligjshme etj. Se sa e paligjshme është sindikata e sapo formuar apo greva që minatorët kanë organizuar, mjafton të shohësh nenin 10 të kodit të punës, ku thuhet qartë se liria sindikale mbrohet me ligj dhe se askush nuk ka të drejtë të pushojë ose cënojë të drejtën e punëmarrësit për shkak të antarësimit në një sindikat të krijuar në bazë të ligjit. Gjithashtu në nenin 197 të kodit të punës, thuhet se e drejta e grevës garantohet nga kushtetuta. Prandaj, e vetmja që ka shkelur me të dyja këmbët ligjet e shtetit shqiptar është kompania Tet Albania, e cila në shenjë hakmarrje ka vepruar me dorë të hekurt ndaj punonjësve të saj. Pika e vlimit ka qenë momenti kur më kanë hequr mua si përgjegjës turni në mes turnit të dytë dhe më kanë lënë komplet brigadën nën tokë pa drejtuesin teknik. Pastaj janë heq 16 tjerë, pas janë heq 46 tjerë, janë 62 veta të larguar. Kompania e ka bazuar urdhrin e pushimit te mos paraqitja e punonjësve për ditë me radhë në vendin e punës, pavarësisht se ata ishin në një grevë të ligjshme për kushtet e tyre. Situatë kjo që vuri në alarm institucionet të cilat një javë më parë zbarkuan në minierën e Spaçit. Ajo fleta është pushim nga puna. Derisa të dalë, nëse greva është e ligjshme apo e paligjshme nga gjykata, ty do të lejë pa rrogë, familjen tënde do ta lejë pa rrogë. Numri 2 i Inspektoratit të Punës, e cila paguhet me taksat e këtyre minatorëve dhe qindra e mijëra shqiptarëve të tjerë, del nga zyra e administratorit turk dhe flet me tone kërcënuese ndaj punonjësve, duke lënë të nënkuptohet se ata duhet heqin dorë nga greva ose përndryshe do të mbesin pa bukë. Dhe sigurisht këto tone kërcënuese nga zonja Qose nuk mund të kalonin pa u vënë re nga minatorët. Unë për vete kam jetuar 20 vjet jashtë shtetit. Atje nuk më kanë trajtuar siç po trajtohemi këtu në Shqipëri. Jemi emigrantë, trajtohemi më mirë. Dhe vim vendin tonë, trajtohemi me keq. Kjo është shumë. Kjo vërejtje e minatorit më shumë se sa për pronarët turq të kompanisë është për zonjën e ardhur nga Tirana. Ndaj pas një bisede me minatorët që zgjati vetëm pak minuta, nuk u arrit asnjë konsensus. Ne nuk ulemi në një tavolinë me qenë të pabarabartë. Ne tolerojmë, ata s'tolerojnë asgjë. Ai thotë jo, nuk mund të vi përfaqësuesi i sindikatës. Duke qenë se 62 persona kanë zgjedhur 2 persona si përfaqësues të tyre, pse nuk i pranoni këta 2 persona? Ata e kanë vendosur që persona që nuk janë të kompanisë nuk marrin pjesë në diskutime. Por ndërsa minatorët hezitojnë të hyjnë në një debat i cili kërkon njohje ligjore, përfaqësuesi i ministrisë tregohet i drejt për drejt. Me ta, kuptohet, jo me turqit, sepse shteti ka punë të tjera, nuk ka kohë të merret me hallet e minatorëve. Unë veç kaq desha për me marrë përgjigje që ju nuk pranoni, atëherë I kemi përfaqësuar. Edhe papa po të ishte, fillimisht do të mundohej të gjente ndonjë zgjidhje ligjore përpara se të shkonte te Zoti. Sidoqoftë, shteti iku, duke i lënë të gjithë pa zgjidhje dhe të zhgënjyer, mes malesh, në mes të të ftohtit, ama të bindur se të nesërmen do të jenë sërish pa punë, po aty, para derës së kompanisë duke kërkuar të drejtat e tyre. Do të rrim që do si bora sigurim të net? Po. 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 Me këto thirrje në kor të minatorëve të Spaçit, të cilët konfirmuan një zëri vijimin e grevës deri në plotësimin e kërkesave të tyre, u mbyll edhe dita e 30 e protestës.